Të dashur qytetarë dhe qytetarë të Kuçovës, banor të këtij rrethi, mirënjohjen time më të pakufishme, nderimin tim më të madh para jush dhe për ju, gra dhe burra, djem dhe vajza, njerëz të lirë, të grumbulluar në këtë shesh, me vullnetin tuaj, pa asnjë lloj imponimi, por të vendosur të mbështesni programin e Partisë Demokratike dhe Aleancës për Shqipërinë madhështore, me besimin se ky është projekti më i madh, më i mirë, i paraqitur ndonjëherë në 32 vite në Shqipëri. I dashur Zoti Eno Bozo, kryetar, udhëheq politik i qarkut Beratit, Zoti kryetar i Partisë Demokratike të Kuçovës, të dashur kandidatë dhe kandidat për deputet në Kuvendin e Shqipërisë, përfaqësues të qarkut Beratit dhe të rrethit Kuçovë, përshtetjet e mia më të përzemërta për ju. Krenaria jonë jeni, krenaria e Kuçovës, Beratit dhe e Shqipërisë. Sonte do të më lejoni, do të kërkoj leje të përshëndes edhe ato qindra zonja dhe zonjushe, punojëse të administratës që të detyruara me regjistër, detyrohen të ndjekin dhe të ndëgjojnë dokrat me një fjalor ordiner të një njeriu i cili ka ditë të numëruara. Ti garantoj ato. Me lejoni ti garantoj se për ato dhe për çdo njeri, çdo punojës që zbaton ligjin dhe u shërben si shërbëtor qytetarëve shqiptar, do kemi nderimin më të madh dhe se me 11 maj merr fund një herë mirë pjesëmarrje e detyruar në mitingje të ministrave apo kryeministrave, por sheshet do t'jenë gjithnjë të qytetarëve të lirë, të djemve dhe vajzave, burrave dhe grave të lirë, dhe kur me detyrim siç ndodh në këtë fushat. Miq, unë vite kju për të paraqitur programin e Partisë Demokratike dhe Aleancës për Shqipërinë madhështore si programin më të mirë që është paraqitur ndonjëherë para shqiptarëve. Sot në mëngjes e nisëm fushatën në Selanik. Qindra, mira, vëllezër, motra tonë, erdhen të ndëgjonin programin e Partisë dhe të Aleancës sonë. Erdhen më të vendosur se kur për të votuar me 11 maj shpëtimin e Shqipërisë, ndryshimin e madh për të votuar ndarjen e Shqipërisë dhe shqiptarëve nga një e keqe e madhe që po shkreton
çdo javë, çdo muaj më shumë, ku çoven Berati dhe Shqipërinë. Me të vendosur se kur për të votuar me 11 maj ndryshimin dhe ndarjen nga një keqe që po i rrëmbën kombit të ardhmen dhe rinin e tij. Jam këtu sot dhe garantoj Ledianin, bashkë moshatarët e tij dhe të gjithë të rit në këtë shesh dhe kudo që ndodhen, se 11 maj shënon fillimin e ri për çdo të ri, për çdo fëmijë, për çdo vajzë dhe djalë. Që dëshiron të ndërtoj ëndrrën e tij në Shqipëri, dëshiron të ndërtoj të ardhmen e tij në Shqipëri. Po, ne garantojmë të reja dhe të rit, fëmijët, se shkollimi i tyre në shkollë në një arsim modern, në shkollat pajisura me teknologjit më të mira, me cilësinë më të lartë, do të jetë objektiv kryesor duke dyfishuar buxhetin për arsimin, dhe se nuk do ketë më mesatare si Shpat Demokreu që të pengoj ata për të hyrë në universitete. Përkundrazi, dyert të universiteteve do të jenë të hapura. Dhe pas përfundimit, qeveria do paguaj çdo sipërmarrës që punëson të rit, një vit sigurimet shoqërore për çdo të rit punësuar. Qeveria do të përcaktoj grante për çdo biznes dhe start-up të trive tanë. Qeveria do përcaktoj grante, do jap grante për çdo kredi, në mënyrë që çdo çift i ri të ketë një çati. 30.000 euro për të mbuluar të gjitha interesat. Dhe më pas, me fëmijën e tretë, për ata që duan, qeveria do paguaj vetë të gjithë kredin. Miqtë e mi, do bëjmë gjithë shka, do bëjmë çdo gjë, të kthejmë nga migracioni të rinj dhe trajat që iken, por dhe çdo emigrant që do të kthehet në Shqipëri. Prova e jetës sonë, prova e forcës tonë, e vizionit tonë, është të kthejmë kombin në moshën e rinis të tij. Ky është qëllimi ynë. Kombi, vetëm kombi në moshën e rinis, është komb me të ardhme, është komb që zhvillohet, është komb që begatohet gjithnjë më shumë. Të dashur miq, ky program, siç e paraqiten edhe parafolësit e mi këtu, fillon me zemrën e dhimbshur, fillon me dhimbshurinë. Ndaj dhe ne i japim fjalën e nderit çdo pensionisti dhe pensioniste, çdo të papuni, çdo njeriu në ndihmë ekonomike, çdo fëmijë me një prind, çdo studenti me bursë, se 100 ditë të para do kenë minimumin jetik, apo pensioni minimal, apo bursën 200 euro.
se 100 ditë e para në këtë vend do vendoset rroga minimale 500 euro dhe do shkohet me rroga mesatare 1200 euro. Miq, çfarë po bëjnë me këto? S'po bëjmë asgjë tjetër, vetëm po kthejmë tek ju parat që ju marrim nga ju. Ato janë taksat tuaja, ato janë mundi ju, janë djersa ju, janë kafshata juaj, që paguani në çdo gjë. Dhe çdo qeveri e përgjegjshme para jush, në Shqipëri apo në botë, ka detyrë që një pjesë të mirë të atyre që u merr t'ja u kthej ju përsëri. Miq, nuk duhet të ndalem në vitet e shkuara, por një gjë u them, pikrisht për zbatuar këtë detyrim, ne dyfishuam rrogat në vitet 2006-2013. Pikrisht për zbatuar këtë detyrim moral ligjor, ne dyfishuam pensionet e vogla, ne rritëm me 60% pensionet mesatare, ne rritëm me 40% pensionet maksimale. Po miq, parat janë qytetarëve. Në vitin 2013 ne arritëm, duke zbatuar këtë parim, që qytetarë shqiptarë me rrogë shteti, pensionistët shqiptarë, të kenë rroga më të larta se sa të gjithë pensionistët të vendeve tjera të Ballkanit, të kenë pensione më të larta. Po, çfarë ndodhi? Çfarë ndodhi në 12 vite? Çfarë ndodhi në 12 vite? Në 12 vite, malazest të cilët merrnin në vitin 2013 një pension për 138.000 lek, ndërkohë kur pensioni mesatar në Shqipëri ishte 143.000 lek, sot marrin 450.000 lek pension. Po pse marrin pa ta kaq? Sepse qeveria Malit Zi e përgjegjshme para qytetarëve të saj, në çdo buxhet u jep përqindjen e duhur qytetarëve. Kosova, një vend me një pavarësi pak vite më parë. Para 3 muajsh, Albin Kurti ndau 100 milion euro për pensionistët. 100 milion dhe u tha se çdo pensionist do ketë pension 20% më të madh. Po kështu rrogat minimale. Në vitin 2013, Rumania, që sot është antare e Bashkimit Evropian, dhe në atë kohë kishte një rrogë minimale 830 lei, afërsisht 164 euro. Sot se ka 3.300 lei, e ka 2 herë më të madhe se ne. Në vitin 2013 e kishim 220 euro rrogën minimale. Po pse? Po sepse qeveria i ndan parat, u kthen parat atyre që u merr. Si mundet? Prandaj dhe kërkoj nga ju të lumt goja, i kanë ndjedh tek pensionistët, i kanë ndjedh tek rrogtarët. Kjo është e vërteta. Ndaj dhe ne kemi vendosur të rrisim rrogat, të rrisim pensionet, dhe vrapi ynë nuk ndalet gjersa çdo qytetar i këtij vendi, çdo pensionist i këtij vendi të ketë rrogën më të lartë dhe pensionin më të lartë se çdo bashkëmoshatar i tij në vendet tjera të Ballkanit. Ky është zotimi ynë para jush. Çfarë bën këta zotrit?
Kjo qeveri çfarë bëri? Kjo qeveri vetëm këtë vit vuri përpara taksa tuaja 8 miliard euro. Dhe Edi Rama kishte përcaktuar dhe la gjithsejt 16 milion euro për pensionistët. Kur ne i paraqitem ligjin për minimum jetik 200 euro, jo tha, kjo na çon në gremin, po çfarë gremin e na çon ajo? A ka gjë më të pak shpirt se të lësh për 870.000 qytetar tu 16 milion euro? Merr fund kjo, e tha bukur qytetari. Ata kanë vjedh pensionet, kanë vjedh miliarda nga pensionet tuaja, dhe pastaj thonë se po t'i rrisin birë në gremin. Gremina i pret për atë që kanë bërë. Miqtë e mi, Liliana, para jush këtu, paraqiti me të drejtë gjendjen të vështirë të fermerëve shqiptar. Ju duhet ta dini se pas firmosi si Argati Vučićit Ballkanin e hapur, 80% e prodhimeve bujqësore në tregjet shqiptare vinë nga Shumadia dhe Banata, se hyn pa dogan. Në Shqipëri nisi një therrje masive e baktive. Subvencioni që ju merrni është 1/5 e asaj që merr fermerin Maqedoninë e Veriut. Është 1/7 ose 8 e asaj që merr fermerin në Serbi. Është 1/4 apo 1/5 e asaj që merr fermerin në Kosovë. Merr fund. Dhe ç'bëri Edi Rama këtë vit, më falni, 8 miliard euro për 380.000 fermerë, të cilët japin 20% prodhimit brendshëm, të cilët punësojnë 500.000 shqiptarë. Sa dha gjithsejt 57 milion euro, nga të cilat fermerët marrin gjithsejt subvencion 32 milion. Fjala ime e nderit se kjo shumë do të pesfishohet, se ju për çdo njësi prodhimi, ser, ar apo çfarë do qoftë, për çdo fidan të mbjell, për çdo kokë bakti të mbajtur, do të financohi një lloj si që financohen fermerët e vendeve për rreth. Dhe u garantoj, pra do pesfishohet subvencioni dhe u garantoj se prodhimet tuaja do mbrohen në sezon, se Ballkani hapur do të griset ditën e parë të qeverisjes Partisë Demokratike. Dhe se taksa armiqësore ndaj fermerëve shqiptar, taksa asimetrike të TVSH-s, merr fund. Taksa do t'jetë në blerje dhe shitje, sepse duhet që ju ta merrni mbrapsht TVSH-n dhe jo grosistët. Ju garantoj se do investohet çdo vit 70 milion euro në kullim, në vaditje, mbrojtje toke. Miq, ja ku është hidrocentrali i Banjës. Ai në radhë parë është vepër vaditëse. Është vepër vaditëse ndaj ashtërtuar.
Dhe dytësor është energjia. Ju siguroj se potencialet e ti do të përdoren për të dyfishuar sipërfaqen e ujitut në Shqipëri. Miqtë e mi, Made in Albania, prodhimi shqiptar do jetë krenaria jonë. I garantoj biznismen e Kuçovës dhe të Shqipërisë, biznes i vogël, energjia zbret nga 18 në 6 lek. Bashkitë s'do mund të vendosin kur taksa dhe tarifa më shumë se 1%. Por nga që jam këtu tek bashkitë, do të shpreh nderimin tim më të madh për ju, për degën e partë, për demokratet dhe demokratet e Kuçovës, për fitoren tuaj në maj të kësaj bashkie me Lefter Maliqin. Ja u grabitën, ju garantoj se ligji do të veproj me forcën më të madhe para tyre që grabiten mandatin tuaj. Miqtë e mi, janë momente shumë të rëndësishme, janë 2 javë para nesh përcaktuese. Thirrja ime për secilin për jush, për çdo mbështetës dhe simpatizant tonin, le t'i shpallim këto 2 javë, javët e misionit ton, e një misioni për të trokitur në çdo zemër, për të bindur çdo qytetar se ky program nuk është program për një parti, është program për çdo shqiptar. Ky program, miqtë e mi, nga njëra anë kthen parat, po jo vetëm demokratëve, kthen parat çdo shqiptari që ka paguar taksa. Nga ana tjetër, ky program krijon një mundësi të re. Krijon një mundësi të re për 760.000 pensionistë që të kenë një jetë jo më si të kishin më parë, të kenë një ushqim normal, por dhe ilaçet. Lista e ilaçeve do të jetë ajo që ka Republika Italiane. Do rimbursohet 100%. Se cili nga pensionistët dhe rrogultit do ketë kartën e konsumatorit, do i marrin ushqimet bazë me 20% më lirë, dhe do marrin mrapsht TVSH-n 450 euro, është pra sa një rrogë minimale, po thuj. Mundësi më e madhe do të ketë për çdo të ri, i cili do shkollohet. Nuk do përjashtohet nga universiteti për mesataren. Do ketë për çdo të ri, i cili pasi marrë universitetin, do mbështetet fuqishëm për punësimin e tij. Do mbështetet fuqishëm për strehimin e tij, për biznesin e tij. Do ketë për çdo nën, motër, grua, të cilat do mbështeten fuqishëm me kredi, me grante, për të udhëhequr biznese, për të patur sukses, por për të patur edhe bollek në familjen e vet, për të mos u detyruar kur më tu thonë fëmijëve se kjo sofër nuk mban kaq shumë, se kjo sofër është më e vogël se sa kemi ne. Nënat, motrat, gratë dhe vajzat shqiptare duhet ta kenë të qartë se Ministria e Familjes do t'jetë avokatja më e fuqishme e interesave të tyre, mbështetja më e fuqishme për to,
familje fort, ky është qëllimi ynë, po pa gra, nëna, motra të forta nuk ka familje të fort. Miqtë e mi, pra, kjo është fushat për biznismen, i përgjysmohet barra fiskale, hapësirë më e madhe, punëson më shumë, kursen më shumë. Ne besojmë se në këtë mënyrë ne ngrem Kuçovën dhe Shqipërinë në madhështinë e saj. Kuçova është vend i rezervave të mëdha të naftës, por është vend edhe i pasojave serioze. Ju garantoj se do bëjmë gjithçka për mbrojtjen e këtij mjedisi dhe pastrimin e tij, për një mjedis të shëndetshëm për banorët e këtij rrethi dhe këtij qyteti. Zonja dhe zotëri, hidh një sy fushatës tjetër, ka qeverisur 12 vite, nuk është i Zoti të paraqes asnjë sukses të vetëm. Dhe e dini pse? Diçka është bërë, se nuk mund të themi zero. Jo. Po problemi është se ato që janë bërë me një çmim 9-10 herë me çmimin real që duhet kishin. Kanë vjedhur 90% të taksave tuaja. Ndaj dhe burreci 2 metrash, edhe i them burrec se e meriton. Shiko, e kam ftue, po e ftoj dhe sonte këtu para jush, hajde t'ulemi këtu në Kuçovë bashkë, me këta burra dhe gra para nesh. Hajde t'ulemi t'japim llogarin të dy. Të shpjegojmë programin të dy. Ke qeveris 12 vite. Unë kam 12 vite që s'kam qenë pushtet. Urdhro. Tregoju qytetarëve çfarë ke bërë ti dhe çfarë do bësh. Ndryhet. S'del dot, nuk jam ban. Dhe vetëm flet me vetën çdo mëngjes. Sy në sy me ato që i thot vetes sa po zgjot, po flas këto, po flas ato. Po, së dyti, ju e konstatoni, kalon nga një shesh në një tjetër, me një tuf fjalësh, bajate, banale, të turpshme, sikur jo kryeministër, por mund t'i vesh çdo epitet për të mos prish gojë, nuk po përdor epitete. Burrec 2 metra i gjatë, po i them prap. Çfarë flet? Kneta, zhapit, hardhucat, qyryk, autik, budalla, dhe këto janë fjalori i tij. Ky është fjalori i tij. Por, dhe pastaj, përpiqet në një mënyrë meskine, me një mënyrë që mund t'i vesh çdo epitet, të krijoj çarjen nëpër familje, se burrat janë kështu, se ata janë këto, se po të mos ishit ju, ata do bësh me bisht, gjëra të cilat janë aq bajate, edhe në Big Brother nuk do ja pranonin. Jo. Por miq, çfarë fshehin të gjitha këto? Këto fshehin edhe një tmerrim të tij. Ai është i tmerruar. Është i tmerruar sepse çdo ditë që kalon, e çon atë buz gremins, e çon atë buz disfac, e çon drejt 11 majit humbjes tij përfundimtare. Ai dështoi
ai dështoi me çdo përpjekje për të izoluar Partinë Demokratike. Ju e pat, miq, dje dhe pardje, ne kishim në Tiranë miq më të shquar, përfaqësues të organizatës të 110 partive të qendrës djathtë në Europë dhe në botë, të cilët shprehen mbështetjet plot dhe totale për ju, për Partinë Demokratike dhe koalicionin e Shqipërisë Madhështore, programin e saj, të cilët ja dogjen në dorë pasaportën kalpe të Edi Rams. Por, përsëri, ne jemi më të fortë se kur, sepse fushatën tonë e projektoj, e drejton kryestrategu i fushatës më të suksesshme elektorale në historinë e njerëzimit, rikthimit presidentit Donald Trump, Krishna Sivita. I ra kokës me dorë, me grushta, atë ditë që doli Krishna Sivita në konferencë shtypi. Por miq, këto 2 ditë është i të mëruar edhe më shumë, sepse mësoj se Partia Demokratike ka marrë për avokat të kauzave tuaja të drejta, për avokat të kauzës së drejtë të çdo shqiptari, të votës së lirë të shqiptarëve, avokatin e presidentit Donald Trump. Imagjinoni tani miq, në një anë opozita me Krishna Sivitan, në anën tjetër ai me vullnetësinën, ja i duhet një deputet që duhet dorëzonte mandatin dhe që infektoi Shqipërinë me mallat skaduara. Imagjinoni pak, opozita, Partia Demokratike, ju të gjithë, me avokat, një vigan, avokatin e presidentit Donald Trump, kurse ai me bandat, me suelqelen, me bajrat, me hajrat, dhe me tjerë. Ja i themu këtu para jush këtu. Janë të merruë, se në mënyrë absolute, ata do shpallën grupe terroriste me datën 12 maj, dhe Edi Rama bashkëpunëtor kryesor i tyre. Po, kështu që edhe ato pak shpresa ju shuan, Edi Rama të ardhmen nuk ka. Fitoria është e njerëzve të lirë, e qytetarëve të lirë, e atyre që besojnë tek shpirti madhështor i shqiptarit, tek kuçova madhështore, Shqipëria madhështore, rrof shiu, rrof Shqipëria, fitore, fitore, fitore.
Nam